Rritet numri rasteve të virozave të stinës në shërbimin pediatrik të spitalit Korçës. Shefi i këtij shërbimi, Robert Rado, tregon se çdo ditë në pediatrinë e qytetit paraqiten afro 70 fëmijë të moshave të ndryshme për të marrë mjekim spitalor. Numri vizitave për këtë periudhë është 60-70 vizita në ditë, të cilët paraqiten, por shumë pak raste janë ato të cilat shtrohen, domethënë në spital. Kryesisht dominojnë domethënë infeksionet virale, siç është ky infeksion që kapullon aktualisht, të cilët tek fëmijët paraqiten në shumicën e rasteve me temperaturë në ditët e para dhe mbas 5-6 ditëve, në disa raste aty ku gjen virusi teren domethënë të përshtatshëm, ka dhe komplikacione. Mjeku pediatër u kërkon prindërve që kanë fëmijë në çerdhe e shkolla të bëjnë kujdes pasi virozat e stinës janë ngjitëse, në veçanti në këto kategori moshe. Që në qoftë se do ketë fëmijë të smur, nuk duhet ti çojnë në kopshe ose në shkolla për një periudhë kohë të paktën 5-6 ditë. Për arsye sepse duke qenë në terrenet e shkollave të mbyllura, domethënë ku ka kolektiva, ku ka fëmijë, atëre ekziston mundësia e transmetimit të virusit nga një fëmijë në një tjetër. Kur kemi, do të thënë, raste specifike, fëmijë me imunitet të ulët, atje duhet më kujdes për arsye, sepse forcat imunitare janë të dobta dhe mundet që të triumfoj virusi në krahasim, do të thënë, me personin, me fëmijën. Fluks të shtuar gjatë ditëve të pare të këtij viti ka patur edhe në qendrat shëndetësore të lagjeve të Korçës, mjek të cilët në jo pak raste kanë kërkuar ndihmë të specializuar në pediatrinë e spitalit.